Mirë, do të vazhdojmë flasim për ndryshimet në qeveri, do të flasim edhe për Partinë Demokratike. Dy aktivitete mbajnë sot, një tjetër përçarje brenda grupit të saj parlamentar, ndërkohë që në orën 11 zoti Basha mbledh kolegjin e kryetarëve, në orën 12 është njoftuar një takim i zotit Bardhi me deputetët e opozitës, ku i pranishëm do të jetë edhe ish kryeministri Sali Berisha. Do të kemi në lidhje të drejtpërdrejtë gazetarin Albi Xhunga, ndërkohë se me mua në studio është gazetare jonë Eksela Sheu. Albi, përshëndetje, Eksela, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Albi, si pa ndryshimet në qeveri, çfarë mesazhi përcolli zoti Rama përmes emrave që zgjodhi për kabinetin qeveritar, ata që largoi apo qoftë edhe në atë fjalimin e gjatë që mbajti gjatë ditës së tjeshme? Në shumë interesante këtë lëvizje zotit Rama. Unë nuk jam gjendje të komentoj emrat të rinj që futën kabinet. Madje kur i dëgjova këta emra të rinj, ndjeva vetëm edhe pak më faj, domethënë, më duk vetja si jo, domethënë si pak i pavëmendshëm se çdo në Partinë Socialiste. Mirë po dje, duke ndjekur emisionin e Erdës, ishte i ftuar një deputet i Partisë Socialiste dhe i tha të njëjtën gjë, domethënë që ai nuk i njeh këta figura të reja që po angazhohen në kabinetin qeveritar. Atëherë, narrativa e zotit Rama është se tashmë kryeministri renditet në krah të drejtësisë së re dhe vendos të gjithë ekzekutivin në shërbim të drejtësisë së re. Më thënë që është pak, pak e çuditshme. Thua se korrupsioni në Shqipëri kanë ardhur e kanë bërë Ufot. Ndërkohë që, si që shikoj unë, zoti Rama, lëvizjet e tij në qeveri, i ka bërë dhe po i bënë në funksion të lëvizjeve të SPAK. Në më lëthënë, largohet një ose dy ministra që kanë probleme me drejtsinë e re, ose që pritën të rritën në drejtsinë e re, dhe kjo maskohet nga më flohet edhe me dy tre lëvizje tjera, dhe më thënë, në më ka shikoj në televizje politike të zotit Rama. E kuptoj. Në thënë, zotit Rama po qeverisë, indikuar nga lëvizjet e SPAK.